sigurta janë gratë dhe vajzat në Shqipëri sot? Ato që janë tavam, janë sigurta. Ato që lëvizin e drevin, janë sigurta. Qa sigurie ka këtu në Shqipëri për dhunën? Sa i mbron drejtësia? Drejtësia këtu ka pjerë në partë dhe rritë të fundit. Ne kemi pas edhe raste tjera më herët, si që ishte rasti i vajzës Keniane, e cili ka 7 muaj si ngjarje dhe nuk është zbardhur që ka ndodhur realisht me atë vajzë. Jemi në pikë të mirë. Po i mbron drejtësia këto gra dhe vajza? Po. Dhe nuk i mbron drejtësia këto gra dhe vajza? Po që pun ka drejtësia këtu një? Unë të atë vrasë ty. Që pun ka drejtësia këtu? Më thuajti mua tani. Totalisht pa mbrojt. Nuk i mbron drejtësia si pas jush? Po si duket jo. Sa i thyeshëm shturdhri mbrojtjes? 100%. Nuk besoj që ka të bëjmë me gruan, ka të bëjmë me një psikopat të smurë që u gjenë fatë e tyre e keqë. Po mund të themi 0% janë të sigurta. Dihet sa sigurta janë? Ska shtetë. Të të rrishme kalasht e vërdalë në për gjithë qendrën e gjithë Tiranës të përbizot. Hajde një me mua për nuk besuat, dhej në ishë guron ose të lekë quhet, ke grave bajta që jesin vetëm rrugës. Ati e shpylla për jo, edhe nuk i ngjet njëri. Fare! Nuk mendoj që është gjykimi vetëm tek masakra e djeshme, por mendoj që është moment shumë i fort për reflektim. Sa i mbron drejtësia? Mund t'i mbroj edhe më shumë, por i mbron. Shumë pak. Sa i mbron drejtësia? Dobët fare. Të punim së bashku që kjo fenomen të shduket të eliminohet. Radio Vajza Shqipëri nuk janë sigurt. Si i mbron, jo, drejtësia. Ska drejtësi, ska shtet. Nga të vajzën e shumë sigurët, varet, se shumë burri për në, vajzët e qike kanë marrë qikë rrugën e keke. Nuk ka siguri. Mjafton vetëm të shikojmë mënyrën se si ecin gjatë darkës, pas orës 6. Pra duan të shkojnë sa më shpejt në shtëpitë e tyre ku ndjehen në të sigurta ose në një vend të sigurt. Kur një person është kriminal, nuk dallon gjini. Okej, rastin fjalë, konflikti ka qenë i tillë. Nëse ai do kishte një konflikt të tillë me një mashkull, njësoj do ta vrisë. Drejtësia është e cunguar në Shqipëri, fatkeqësisht. Vajzat e gratë në Shqipëri i mbron familja. Po drejtësia? Drejtësi s'ka. Sot për sot drejtësia është zero. Ku ka drejtësi? Sa i thyeshëm është urdhri mbrojtje? Edhe këtu jemi në pikë të mirë. Po pse ndodhin këto masakra kur jemi në një pikë të mirë që gratë dhe vajzat mbrohen? Zoti e di.